Po shoqëroheni me emisionin për ditën parë, jemi tashmë në pjesën e dytë, do mysafirin e parë të ftuar, ashtu siç ju kam premtuar në pjesën e parë. Mysafiri i parë për neve do të jetë sot këngëtare e mirënjohur Mirje Pravashtica. Mirëmëngjes, mirëse erdha. Mirëmëngjes, mirëse u gjej. Të përgëzoj për projektin tuaj më të ri të titulluar Tradhtar. I ke munguar që një kohë të gjithë fansave tu me projekte, mirë po, e di që ke qenë për antyre në momentet tjera, mirë po, se e takon projekteve, ke qenë viti 2013, kur solle projektin Vajzë e tituluar, mirë po, tani solle dhe projektin tjetër. Si po pritet kjo kënë, ka pak javë që është lansuar? Po, ka një javë që është lansuar, thonë të drejten, po më duke se po pritet mirë, por mbetet me pa, prej atyre që e duan këngën time, duket se ka dalë mirë, po pëlqehet, të shofim. Vendosë të cilësh në këto sezon një këngë me një titull, do thosha, gëgja të fortë, një titull i fuqishëm, një titull që prek të gjitha ta meshkuj që të rathojnë, apo jo, si të kjo është besoj edhe fabula e këngës? Po, me të vërtetën bas këngës, si që dhe thatë Vajzës, që mjaftu mirë pretë, vendosa një balad, edhe ashtu i du mjaftu shumë baladat, edhe ishte një ide e autorit me bo këtë këngë, besoj që e ka përpilu shumë mirë. Kush e punoj këngën? Kush ishte autori këngës? Në kush e punoj videoklipi? Kreshni ka vdiu tekstin, muzika Virusi, XL Film e ka gjiru. Një tjetër procesi vështirë, sidomos të viteve të fundit, është edhe pareqitja skenike, a? Po, pareqitja në videoklipe, në projekte, është një tjetër problem edhe një tjetër armë shumë e fort e artistve që bëjmë prezentimin e këngës. Kjo është një këngë, kjo është një balad që besoj edhe në veshje, edhe në duke në tënde, është përkujdesur ti apo dikush tjetër? Me konsultuar? Është përkujdes butiku qëndresa, po jam konsultuar. Sigurisht e kam thënë për shumë intervista, pa në pështetjen e familjes nuk ka kur gjë. Tu një sprej burit, fëmive, të pas parasysh edhe vajzën e vogël që në mundësit e vetas atë sa ka, me më dimu, me më këshilu. Kështu që duhet mja përshtat baladës, vendit, fjallës, unë mendoj që gjdo tekst duhet t'i dhonë shpirt, për t'u këndu, bukur dhe mu transmitu të publiku. Sa ko ju mori punin me videoklipit? Sepse edhe kjo pjesë, pra si që tham, po kushton një herit ko, por edhe mjetet materialit cilat... E kam bo shumë nga dole, janë për to, deri sa më ka pëlqy, thjesht gjdo detalj, me ndoj që ja kam arrit, po sigurisht në bitet prej... Publiku të amlerësoj, pansave, pa dyshim që po. Gjithësësi, jemi tek pjesa, tek një periudhë ku të gjithë artistët, kryesisht këngëtarët, e kanë, duke krahasuar në periudhën e verës, një lloj pushimi, thënë, e kanë më të qetë. Do shtash dhe periudha ku edhe japin kohë dhe mundësi vetës për të sjellë projekte. Po me thonë më të qetë, se tash vetë fillojnë pregaditjet e vitit ri, edhe duhet angazhime, duhet punu. Gjithmonë e kemi jo rutinë të punës, nuk e kemi shumë pauzë që me thonë verës. Verës sigurisht e kemi matë ngarkume me ahengi me dasma. Më thonë është një periud gëgja e vështirë. Si ishte kjo verë për ju, këj vit? Ishte e mirë. Nuk mu i me thonë që ishte super e mirë. Qysh ka qenë viteve tjera, mirë po është e mirë, mjaftushëm. Ka ishe një verë e këndshme, patë mundësi për të shijuar edhe pushimi pak? Shumë pak, shumë pak. Me thonë 2-3 ditë në strugë, ku edhe i kisha disa dasma, pak shumë pak e kom shfridzu, po ka një herë, kështu e kemi ne, pushojmë 4-5 ditë, punojmë nga pak. Jeta e këngëtarëve është gjithë dinamike, punoni në orë, diri në orë të vonat të mbrëmjes, pastaj fillimi i ditës është po ashtu i vështirë, mirë po duke shën edhe nën e fëmive, si po ja delë, sa e vështirë është të menagjosh edhe një piesë shumë të rëndësishme të jetës familjare. Thashe dhe marë, me të vërtet është e vështirë, pa qenë përkraja e familjes, me qenë nën, më morë me gjitha punt, e shtëpisë, obligimet familjare, tashë sidomos vajza vogël, me qënë shkollë, me marë, detyra, obligimet, gjitha këto, po jarim, gjithmonë e kam dashtë këngën, që shprej vogël, edhe asë gjë nuk më lodhë. Po mirë, për viti 2013, deri tani, pse prite ka gjatë për cilë projektin? Nuk gjeje diçka që ti doje të frindi në shpirë? Nuk gjeje diçka që do të ma zavendëson këngën e vajzës, pikërisht vajzës time, që edhe ja këmë kushtu, jo vetëm vajzës time, po të gjitha vajzave, ku do që janë, lindin, edhe
i uroj gjithat mirat gjitha vajzave. Me të vërtet është knaqësi kur ta kesh një vajzë. Një apo dy apo sa të falë zote. Luma ato që kanë. Vajza është shumë e vërtet. Tradhtare kjo projekti fundit, për çfarë arsye? Projekti tradhtar. Ishte... Vetë autori e ka parapa një tekst... Asgjë më shumë, vetëm një tekst që... Të më dhënë ka qenë një gjerë që t'ka smurë nga komunikimi me ndonjë mikën të ndë, shëshërin, familjen... E autorit ishte ideja, vetë që kam kërku një kongë dhe ma ka ofru tekstin e kom pëlqy, e kemi ba, më duket se ka dalë mirë. Po mirë, vitin e arshme mirje, do të qua me ndonjë projekt, Abdu Donald, do fitosh në mungosh ka ishë shumë. Besoj që jo, shumë shpejt dhe dalë një këngë ritmike, tu punu jemi, ma konkretisht diçka s'po zbuloj. Nuk po zbuloj, oke, dojë alëm pra vitit arshme, pa dishim që po. Në përgjithsi sa i takon në këti viti, por edhe viteve të fundit, për këngëtarët të cilët janë në skenë që shumë vite, si rasti juaj, konkurenca me artistët e ri sa do pak bën edhe kjo të vetën. Mirë po, si pas jush muzika ku qëndronë sot? Po edhim të gjithë, edhim të gjithë, mirë po, duhet lënë hapsirë gjithmonë të rinjve, duhet lënë hapsirë, pak banaliteti mungon të tekstet, të të rritë, për ndryshe janë shumë të mirë, le të vazhdojnë. Neve kemi rrugën tonë. Pa dëshirë, gjithë cili ka rrugën e vetë, mirë po, do shikoj e vetën, si kur tishe shumë e renë mosh gjenerata këtyre këngëtarëve që janë sot, të sjellësh muzikë në këtë formë, që po sjellin këta të atëri? Pak më ndryshe, ndoshta jo bashkë kështë, nuk e besaj. Nuk besoj që du dire nga natyra. Jo, absolut. Sipse ka të bëj shumë, besoj edhe personaliteti. Personaliteti, ashtë. Edhe mënyra se si prezenton. Sigurisht. Aty ku e ndim vetën, më mirë. Dhe bashkëpunime, do të shohim vitin arshëm, do të kesh... Nuk e di, nuk e du bashkëpunimet, diçka nuk mu ka ofru, për ndryshe bashkëpunimet i pëlqeshëm, po nuk mu ka ofru dhe risot diçka, s'kemi pas në rastësi kështë të bukur të bashkëpunimit. Vetëm kështu kam... Ke vendosur që njerë për njëherë? Njerë për njëherë nuk ka kur gjë, po gjithmon janë të mirë pritën, apse jo. Do një eksperiment, si kur të vjenë dhe një zhanër ndryshe nga kërë dhe pranoje? Pak më ndryshe, po, pse jo. Pse jo, ke në një artist të rritë preferuar që pse jo e mendonë? Kure shë, ndoshta në televizion ose një performansi? Po, nuk e di për momentin, Gjiko po më pëlqenë. Golden G është, Kida, ka shumë që më pëlqenë. Kemi dokumentarë Shrete Debeluri që me Golden G ka pas projekte dhe ka rezultuar. Shumë bukur. Gogja, kur e mendon sfiduese me ndyruma të veçanta, por ka dalë gjë e bukur? Në formë shumë të bukur të cielun, si tekst, si muzikë, si gjitha. Po, pëse jo. Thej që këngën vajzës e patë të vështirë të t'i zëvëndësosh me një këngë, mirë po shihet që viti ashtë do të cielë me projekte të reja. Këngat rathtarë, besoj që do të zëvëndësohet. Më shpejt se sa kënga... Shpresoj, po pa tjetër. Shpresoj që po me një këngë ritmike, kështu. Veqë muzika ne kemi përfundu, qojmë të teksti ku... Me bashkëpuntor do petesh me të njejt, apo do... Kam, me fatë mirë mujën, kam punu kogja gjatë. Bërim krasniqi, najmë krasniqi. Nëse po haroj dikon... I kërkojfale, kemi shumë, kam shumë bashkëpuntor të mirë. Kam Ilir Berani, kam shumë bashkëpuntor të mirë, që nuk do me thonë me gjithë këta, veç aty sillem, aty pari nuk dalë prej... Prej kurnizave. Prej kurnizave. Mirje, ne gatë për mërim në minutat e fundit të intervistës, për të lënë të leshëgusit për të qijuar projektin të uaj më të rritë të tituluar të rathtarmi, po që se ke për të qëtuar në qëkanë fund? Falemderi ty për ftesën shumë, i përshëndesin gjithë shqiptarët kudo që janë në këtë mëngjes, shpresoj të apëlqenjë, shpresoj mos ikim prej ty nësë ata në mojnë, nëse ata në dua, në vlerëzojnë, asigurisht dhe të punojnë. Falemderit shumë edhe njerët, uroj shumë suksese në të tjera projekte. Shumë falemderit, gjithat mirat, falemderit. Do ndjekim pra me njëherë projekte në fundit nga Mirje Prapashtica të titulluar Tradhtar. Ta ndjekim.